Tu jemi në fshatin Tofs, jam të njipit e Bedrio Lati, zakonisht i lanë në natyrë. Sa të pa i ti, Bedri? 20. Qumështore? Kështu pika tjerë për me shqit? Mrana, ma shola. Qumështin vinë e marrin dhamë? Për ujë, që shpo përnizoj tu? Ujë të radonicit. A dhe pula po mona? Sistemin e ujë të kojnë. Këta për vitri po bokën gati mi shita. Këta i shetë këtë, dhe më thonë. A këta pilëson në iherë? Jo. Dhe mashallah, që rëgjetët. Tu frizët që e runa, vinë e marrin vend, që umështin? Veti sa ti pi kështër, Bedri? Veti dyti, pi bjen rrath. Ushima ki siguru bol? Si losh, po. E paske palu. Kjo e vjetit ka me cilogja. Për Marok. Shtollën vetë e ki regulua. Kajt vetë. Ja, natyrë super, knoqën ljopt. Ple paske bol për ora. Me rrimjo na? A pe prekin a e ljopt? A dhe ju nësumë, ose prek? Po, ha, ba. Se cila ma mire se tjetra. Natyrë. Qanë se paska asë një, ha? Ja, në ku libe si ishtë aty. E gazon hi e nëjku. Kjo e bukurit e Bresovësit. Tu është lapidori katër dëshmorë dhe demokracisë. 1990-ën. Që ka nëro demonstrata që në atë ko i ka u heqë u këshin hote. Këto është kompleksi dëshmorëve të Brestovësit. Shumicën e fshatrëve të rrëvecit ka pas masakra, Brestovcën, Hoqën, Krushën, Celine, Balaqnarëve, Nokëtë Rushë, dhe tije, nërqishtë, Hoqë, Pastasërë,